Janë pjekur të gjitha kushtet që në Macedoninë e Veriut të ketë kryeministër shqiptar. Kështu ka deklaruar nën kryetari i BDI-s, Nevzat Beta, sipas të cilit pavarësisht që disa subjekte politike e kundështojnë këtë ide, atë e mundëson kushtetuta dhe ligjet në vendin ton. Ka dhënë sqarim edhe lideri jonë, zoti Ali Ahmeti, tash është koha për kryeministër shqiptar, edhe janë pjekur gjitha kushtet që Republika e Maqedonisë e Veriut të kete edhe kryeministër shqiptar. Ka ca zërat të partive të ndryshme, të cilet nuk e mbështesin, veçanërisht të blokut Macedon. Kushtetuta dhe ligji nuk e ndalon që mos jetë kryeministër shqiptar në krye të Republikës së Maqedonisë së Veriut, edhe besoj se qytetarët shqiptar do jenë të bashkuar rreth idejës së kryetarit ton. Është momenti dhe është koha që tashmë të jetë edhe kryeministri i parë shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Besoj se kryeministri i parë shqiptar do bënë ndryshime të mira në të mirën e gjithëve qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Mos shfrytëzohen vetëm shqiptarët si votues për interesat personale të disa ministrave të komunitetin maqedon. Liderët e partive politike sot arritën marrëveshje që zgjedhjet e parakohshme parlamentare të mbahen më 15 korrik.